Hoxhë, meqë jemi në prag, realisht, Bajrami veç bon nesër, mas nesër. Çka do të thotë prerja e Kurban Bajramit? Se nuk është diçka që ashtu me prej. E ka një mesazh atë një Festa kuptim. e Kurban Bajramit e ka kuptimin, e ka anën shpirtnore se është festa e flijimit që e quajmë ne. Festa e sakrificës dhe festa e unitetit dhe afrimi shpirtave të njerëzve mund këtë ditë. Prandaj e kam edhe shtëpinë e vet se besimtarët tubohen dhe besimtarët festojnë dhe besimtarët festojnë bashkë te njëni tjetri, janë dyert të hapura dhe i hapin, i shpalosin zemrat e tyre dhe të gjithë janë ka njëni tjetri me thy nga njëni tjetri, ashtu që e don edhe Zoti, e don edhe populli. Pra e ka për qëllim pak a shumë edhe afrimin në afrimin e njerëzve, e pushimin e shpirtnor të njerëzve se e lanë punën, e lanë tregtinë, i lanë bizneset, i lanë hallet e dertet, edhe janë në sofrën e përbashkët, në sofrën e Bajramit, në sofrën e afrimit, në sofrën e vllaznisë dhe në sofrën e të mirave. Edhe e ka këtë simbolikë. Pastaj çështja e kurbanit veç që tregon anën shpirtnore që është festë e flijimit, festë e sakrificës shpirtnore që profeti Ibrahim ka dasht në emër të Zotit me fliju djalin e vet, kur e ka pa i madhi Zot që ka qëndrueshmërinë dhe ka vullnetin e madh dhe ka vendos për hir të krijuesit, i madhi Zot e çon nëpërmes melekut, thot, jo mos e dëmto djalin, çoj një kafshë shtëpiake edhe është zavendësu. Dhe pse bash delja ka met hoxhë? Pse e ka marrë si, e ka marrë delen, e ka marrë, thot, është marrë prej xhenetit se delja është e bekume, e ka urtësinë e vet, edhe simbolika e tina është urtësia e delës dhe që. Bravo. Hoxhë, po meqë i kem ma herët te tek nuset edhe tek darsmat i përmenën, e kem po shpesh herë edhe Basamark e shpjegon nëpër do intervista, thot, kur janë taku krushqit mes veti, po. Jem vra, pse ka ndodhur kjo një? Unë kam pyetur shumë profesor që janë marrë me arkiva tonat edhe këtë fenomen, kjo është ma tepër është gojëdhonë. Nuk ka të arkivume, nuk ka të dëshmume, nuk ka që ka ndodhë Boblavecin mytë me Dobërdolin. Janë legjenda. Nuk ka varreza. Nuk ka varreza që me thonë, s'kem dokumentume, s'kemi rasti që me thonë, po. që dihet fakte historike, dhe me thonë, janë ma shumë legjenda, sikur që janë ato legjendat që kanë drangajt, kulshedrat, ka legjenda, thuhet, shumë burime i kanë mbyllë me lesh delës, se kanë dash me marrë ujë, ata njerëz, zakonisht kanë shku rreth burimeve, po janë legjenda, janë fjalë edhe kjo nuk ke kemi has, dhe me thonë, i kom pyt profesor që janë marrë me arkeologjinë, janë marrë me këto sene, po nuk kanë mujt me e zbulu që ka pas ky fshat me atë fshat i kanë bo luft edhe një myt, nuset janë moroz vetë, vetëm bashkë janë krushqët këtu, kuajt këtu, si sonët këtu, kanë thënë, kjo është legjendë. Do me thonë, nuk ka argument, nuk ka dëshmi dhe kështu di me Si që është edhe, pak a shumë edhe Nastradini, a? Si ku Nastradini? Pasagji, edhe ti ki të thonë interesante me. I thonë dhe ma herët, më pëlqy shumë. Mu lidh me dy, tri fjalë, po, pa problem. Që tha Efendia, kjo legjendë e ka pas për qëllim me ba një rregull kombëtar. Se një me, mos me pa ba një farë rregull dhe kur janë tesh dy parë krushqi, ka pas probleme se ka një rrugë, një kashe, edhe ngusht, o dash me ba një rregull për qysh mu e kalu atohën, edhe njerëzit e mençëm këto e kanë parregullua. Bajraktar i cili o kanë më i rrept, e ka nxjerr poçetën e duhonit e ja ka qua atij tjetrit, ai që e ka marrë poçetën e duhonit e ka pas detyrë me e lëshua rrugën këtyne krushqive. Edhe kjo po të kallzon që o kanë në komb tonë një rregull. Këtu kur o plak pleqtë në pyetje, shumë po vesëm a janë pleqtë në faj, a s'janë pleqtë. Une po i thom edhe këtina, edhe këtina, edhe këtina, e dy herë veti, duhet mi mësua dy fjalë. Në kofshin vetun një me një në folsh, mirë e ki. Në kofshin më shumë mirë e kini, ripëroni. Se të ka kalua koha. Kjo, Nastradini në bazë tona fjalëve është një legjendë, por po. Turkia e konsideron që është ka ekzistua dhe në Izmir e ka vorrin e vet. Je konë ti te vorri Nastradinit? Jom konë. Edhe është shumë interesant, e ka çatrën nënë tri janë janë çelune, këtu në dere ka një çilës, 20 kila i ka, dhe tjetë e di, Edhe kushdo afrohet aty, s'mundet për të mos më shku avaja. Po du me thonë diçka, çka pe rua kombin tonë. Pse kombi shqiptar e ka një thonje që është komb më i meçëm në botë, se ka jetua pa shkolla e me traditë shumë të madhe edhe me një sukses shumë të madh. I shko nisë Nasradini me shkua në Shkodër, mhm. edhe në hymje Shkodrës e, e tesh një çoban. Shqiptar çobani. Shqiptar çobani, atje s'ka pas malsor. Po. Tha, a po të kullosën, biro, tha po, diku po hanë, diku me një dhomë, diku me dy dhomë. Eu. Tha, mundi me të vetë edhe diçka, tha po. Tha, për sa kohë mundi me mbërri n'Shkodër, tha, boni do hapa me pa qysh po ecish e të kallzoj. Tha, eu. Tha, bon edhe një pytje, tha, po sa duhet ndisha, unë e t'jepi përgjigje. Tha, kur të hi unë në Shkodër, Tha, çka mundi me ble, mu ngi edhe ata që kam te pronë me shit. Për qato pare që e kom... E kom ble. Tha, po, unë të kallzoj, tha, shko te në kasaphane, merre plancin, ble plancin plot, ata që kam planc, përdore për he, tha, laja atë planc dy herë, mo shtrejt e shitish t'lam. Nastradini thot që aty, Tri okë men janë shqiptar, një okë në krejt botë. Bravo, bravo. Lola, të pëlqen që kjo me Nastradinin e jo? Po e Nasradini Që kjo me plancë? Ka shumë edhe pse është pak imagjinat, po megjithatë ka gjëra të bukura ka. Po. Nasradini kish hyp mrapsht në gomar. Tha, edhe hecke gomari, ky mrapa aty këqyrë, tha, Nasradin ktheu marë, shka je ty këqyrë për mas. Tha, në miqtë e mi jam ty këqyrë. Tha, përpara, tha, gomari sheh edhe ata. Bravo. Lal, kështu prej, prej jetës gjithë këto vite me arte, domethonë me, me kulture, çka, qysh kishe me ia vnu emrin jetës? Çka e kishe, qysh e kishe përkufizu, çka ke mësu prej jetës? Po, po, jeta, normalisht që është vetë përvoja jetësore, atë që e kalon, që e sheh, që e shkel, A është art? Që e përjeton dhe jeta është art. Krejt normalisht fund e krye është art. Dhe për ata arti e ka vlerën e veçantë edhe mrena një kombi, mrena një shteti, mrena një populli, sepse pa art s'mund me ekzistuën. Domethënë është një lloj frymëmarrje e njerëzve nëpërmjet artit. Kur flasim arti nuk ka arti vetëm arti muzikor ose arti teatral ose po në art është çdo gjë. Për çka thotë kulturë? Çdo gjë që prodhohet është kulturë. Prandaj për ata i thotë edhe kulturë kësaj që e prodhojmë që pregadisim që për shembull një publik po e marrëm qëtu. Vjen me pa një shfaqje temën. Po. Edhe kur hin, hin në rolin, hin ma nervoz, nuk ka ndonjë.